Jemi rikthyer sërish në një kat më lart, tani jam me të bukurën Angie Çuku. Tani këta të regjis nuk u lën më surpriza se janë fiksuar me këtë planin që vjen andej nga Aldera dhe un s'kam ç'të them se duket që është Angie, duket që është Rita, duket që ka ngel akoma ky efekti apo nuk u vendos te kënga disa herë këtu tani? Tani për një dalje që ishte në qefin tënd të lidhin me Ritën, edhe një bum i menjershëm. Po si është fati, koincidenca mund të them. Unë isha edhe fan, se jam fan se Ritës, edhe krejt rastësisht zgjidhëm për të ngjitur në sken dhe ishte diçka. Nuk je sinqert. Më thuaj sa lekë paguar që të ngjitesh në sken? Ose ku paguaj, unë paguaj Rita. Jo, ishte një sride rastësore. Edhe mu bë shumë qefe, sepse kisha menduar që dhe një foto të kisha realizuar me të, dhe i pëlqen të kujdoj që ishte aty. Këtu, dhe jo më të ngjitesh, të kërcesh, të filmosh. Ta bëshin video selfie, për ceptimet janë. Ta projet, jo. Ta projet, o ka paguar lek që s'pas ka paguar. O prindrit janë me shumë dikim të engjit, o i dashur i saj lidhet me babin e Rita Orës i tetë më merë dashur. Asi nga këtë skenaret? Asi nga fat. Fat dhe vetëm fat, ëh. Deri para se të vjen te koncerti ti ishe thjesht aty si një fanse e Ritës, asgjë më shumë. Kisha një ftesë edhe kam shkuar dhe më herës sepse kuptova që do ketë shumë njerëz për të zënë rreshtin e parë sepse ashtu shijohet më shumë dhe u zgjodha. Ja ta shohim pak, kam një foto tënden me Ritën, ti e mbush edhe po ashtu Instagramin me video në Ritës, ishte një video pa fund, pastaj bët edhe shqiponjën. Tani kur e shikon, përveç kënaqësisë thua, ah, enç dreqitaj, sikur ta kishte bërë çka të shqiponjën më mirë. Po, nuk i bëja dot të gjitha për një herë sepse kur unë qita, pavarësisht isha shumë e kthjellët që jam në sken me Rita Orën, unë do ikë do bëj një foto, një video me të, po edhe do kënaqem, nuk unë qita në sken me pretendimin për të bërë unë si Rita Ora para publikut. Do me thënë, doja ta shfrytëzoja sa më mirë dhe atë bëra. E me çfarë ishe vetëm që kishe edhe gati video selfie, se gjitha gocat po e shionin dhe tani s'ka një kujtim, mund të themi Angie ka videon edhe u shpërndaj edhe në mediat, në online, në portale. Po mund të them që unë e shijova jashtëzakonisht shumë edhe duke edhe në video, nuk është se më pengoi celulari, madje më la një kujtim shumë të bukur. Tani si ato gocat kështu meraklie, thua, se janë veshur mirë, duhet kisha kërcyer më mirë apo fare, thjesht e shijon. Ka ndonjë sikletë tani më që diçka mbaroi? Absolutisht, edhe veshja ta mam për në koncert, sa më praktike, ka qenë dhe shumë vapë se isha gjithkohës duke kërcyer, gjithkohës duke kënduar, ta mam si fanset kudo, nuk shkova asë që të rithjesht të shofë sa bukur është Rita nga afër, absolutisht, e kam shijuar totalisht. Njërë të tonë që këta personaje kur vinë nga jashtë kam pak tangërdhë, kam pak thënë zhargonin shqiptar, të duk të Rita i njeri i tjil, apo ishte dasha mirë se si në skena ashtu dhe në backstage? Unë e shoh vetëm si artiste aty edhe shumë e dashur përderisa të afrohet, është e gatshme të bëj një foto me ty, të të përfshin atmosferë, sigurisht. Ti ke bërë televizion, je pjesë e medias shqiptare dhe ke bërë edhe intervista, biseda me celebritete, nëse mund të japim atribute kështu njerëzve të fluturojnë pak nga qefi. A mendon që njerëz që vijnë nga jashtë dhe janë kaq me këmbë në tokë ndërkohë në Shqipëri e ke ndjekë këtë fasadën e njerëzve të vegjël që duan të bëhen të mëdhenj? Unë mendoj që për shumë Lorita, pa e marrë, është aty ku është sepse e ka merituar, ka talente, nuk është më kotë aty. Dhe njerëzit e mdhenjë shpesh janë ata që më të vejqin në sjellje, janë shumë të thjesht, me këmë në tokë, fund fundit. Edhe shumë shpesh këtu në televizion këtë gjë, prandaj mua nuk është se më pëlqen shumë televizioni. Je zgënjur ti për këtë arsye një nga televizioni apo mediumi, si edhja ndryshe e njerëzve të ekranit? Ja, unë edhe kur i takoj, qoftë edhe në intervista kur më ftojnë, kam kuptuar që pikërisht ata që ngjajnë më ndryshe në ekran, është totalisht e kundërta, janë më shumë komplekse apo jo? Ose kundërta, kush del më i thjeshtë ka më shumë komplekse, ose kush duket që edhe nga pozita që është më i thjeshtë. Cili personazh ke pasur në intervistë dhe me zi ke pritur të mbaroj? Ke thënë, Enç, të lutem të rro edhe 2 minuta, edhe 5. A mund të ishte kaq të sinqertë siç dukesh dhe je? Po. Në intervistë nuk e di, janë personazhe që në përgjithësi asë nuk të vinë fare, të telefonon, jo, nuk mundem tani, jo, kështë, dhe me të nëzirë një justifikime. Nuk kam një emër në dërmën, sepse nuk është se i marë shumë gjë seriosisht, okej, po u bëmë mirë, po se bëmë prapë mirë.
nuk e kam vrar mendjen, edhe në përditshmëri ose edhe kur jam në evente me të tillë njerëz, i mënjanoj, nuk është se e vras mendjen. Ti merr hak, je natyrë akmarse nëse Ermali nuk të vjen në një nga emisionet e tua. Ti thua, unë ta marr me Ermalin, harroje. Jo, këtë që s'e kam parë. Domethënë, kur të duhet për punë, puna është punë, jeta personale është jeta personale. Okej. Okay. Ishim në make-up. Menjëse që duket kështu e qet, po lëshon disa bomba që të lë pa fjalë. Ndëjti, Ermal, të kam djekur më përqenë, bëm ato desha mi si da njëjtë të jo, po syri bukur, jo, pe i thash o enë që tja je lira, je single, bla bla bla. Edhe s'po flisë të goca, thash po pse s'po flet, mua afrua. Pra, dhe gjo, qëni apo goca, si ke, urdhroj, thash. Unë desha të stregojsha e sjellshme dhe të dhja që ishe i martuar dhe më thonë mje. E kupton? Se di pse, më kishte ngelur që një herë që jemi takuar. Në disa ambiente tha që jemi takuar, të din me fëmijë, pas kanë thënë kujdes Ermali ka çuna goc. Po si bëhet tani? Po mi që ndodhi kjo gjë, ja, se mund të ketë të tjerë që e din. Nuk jam i martuar. Ta sqaroj. As me fëmijë. As me fëmijë. Tani nëse mund të jem në një raport me Enxhin, këtë vendosim në fund të emisionit, por nuk jemi me fëmijë, shoqur zotit, se kur duam ti bëjmë, ligjor, është më trendi kështu apo? Mi unë u qartësova. Yes. Unë u qartësova. Ti tani je lirë të qartësohem edhe unë? Po. Yes, Enxhi është e lirë. Mbaron emisioni zonja dhe zotrinja. Si jo, je apo si je? E lirë, në çfarë kuptime? Nuk kam fëmijë, nuk kam as bu, por kam dikë. Po, ke një partner të cilin e përshëndesim. Ai është dashamirës ndaj çdo rrugtimit tënd në kinema, në media, në radio tani. Mundohem gjithmonë pranë meje që vetë në shoqëri të mbaj njerëz të mirë që më japin energji pozitive dhe më suportojnë. Më pranojnë kështu siç jam. Kështu që edhe personi që do ishte krah meje duhet të më mbushte, le të themi, të kemi një mendim, të njëjtat plane, të jetë suportues. Për mua kjo është e rëndësishme. Të jetë shok në ratë të parë. Dhe asgjë tjetër nuk është pengesë në momentin që ti gjen gjuhën e përbashkët. Është më thjesht për ty kur je në krahun e një mashkulli që e njeh artin, kineman apo sa më lart profesione vaje më mirë. S'ka të bëj, unë them që është njeriu të jetë mendje hapur në çdo fushë. Po ishe mendje hapur dhe ke se çfarë jep, dhe ke se çfarë mëson nga partneri. Mendje hapur në sa i të thot dëgjoj zemër, ato skenatin tim e merr malin tek filmi, do të vi, s'ke për ti bër. Çfarë ndodh në sa i të vë kushte për rolet e tua? Nuk ka shanse. Ashtu ë? Sepse unë jam mend të cuku, më pëlqen shumë aktrimi, jam futur një rrugë, përveç se është pasion, është dhe punë, është sigurt ti thua se kujt hiq dorë nga kjo. Ndërkohë që ne jemi njerëz të lirë, nuk mundet dot askush të prish as ëndrat e tua, as jetën tënde. Nëse dikush të pranon ashtu siç je, shumë mirë. Nëse dhe personi tjetër ka të njëjtat vizione, ëndra si ty, akoma dhe më mirë. Por që nuk është diçka që pranon. Ka ndodhur për shembull në rastin e fjalë partneri, po familjarët apo njerëzit e afërt, ti vihesh në pozita kur të ofrojnë një rol, edhe për shembull nëse të ofroni një rol ku ka skena intime, puthi apo raport seksual, i mendon ata ose njerëzitësisht Enxhi me Enxhi në momentin kur ka një projekt të bukur, por që në Shqipëri le ta themi ende në 2018-ën këto situata gjykohen apo merren si stigma. Familjen e kam shumë mbështetëse, sepse besojnë shumë tek unë si individ, tek zgjedhjet që bëj. Mua më pëlqen aktrimi dhe përderisa u futa dua ta çoj deri në fund dhe të jem e përmbushur, të jem, e them shpesh, aktore prej vërtetë. Okej. Okay. Dhe do kisha edhe një këshill për gjithë ato që pëlqen aktrimi vetëm për të dalë në ekran, nuk është të dalësh thjesht në ekran, të dalësh bukur, është ta duash atë gjë që bën, ta besosh atë gjë. Nëse do kesh komplekse nga i dashur, mami ose dhe nga veta jote, më mirë mos ju fut fare. Po, kur thua aktore për vërtetë, s'është një diskutim i madh në Shqipëri, sidomos për talentet e reja. Duhet një vajzë si Enxhi apo dikush tjetër të ketë një formim akademik, duhet të ketë mbaruar akademinë, apo ti mendon që kjo diskutim e shkollës është thjesht nga njerëz që janë në shtëpi dhe s'kan asnjë rol? Nuk është shkolla, është kjo që ke këtu, edhe kjo në zemër që ti ndjen. Nëse ti ja ke atë formimin tënd në tru që unë të pranoj role të ndryshme, edhe nëse mua nuk më pëlqen një homoseksual, nëse mua nuk më pëlqen një njeri i keq, një vrasës kështu, ai është roli, unë duhet të marr këtë personazh dhe ti dua sepse është roli im. Edhe unë këtë gjë bëj. Jam shumë e hapur për të eksploruar role, për të mësuar më shumë, por nuk e patë vetë në karakter, në jetën tënde shoqërore, në jetën tënde personale, nuk ka shanse që ti ta bësh në aktrim. Më pëlqen ti do ta luaje një lesbike në një film?
në çështë skenari është shumë e mirë. Është e gjitha për skenari, nuk ka rëndësi, mund të luaj atë, mund të luaj çfarë do lloj roli. Një lesbike që ka raportin time për shembull me të dashurën e saj. Nëse ajo do të ishte për shembull Klea Huta, do ta pranoje filmin në shtrat me Klea Hutën? Nuk e kam problemin kush e luan rolin tjetër. Për mua është aktori. Unë e shoh si personazhi që me Klea, për shembull, duke gjykuar edhe si të duket ty me Klea në shtrat me Klea në një film me dashuri homoseksuale. Mund të ishte Klea, mund të ishte Olta, mund të ishte kushdo. Nuk është zgjidhja ime personale me këdo enjë që të bëjt dashuri. Kuptova, kuptova. Kështu që lojën e fjalëve dhe të emrave e lëm, po mund të pranoj një film, pra i kosa i përqen skenari dhe ndihet rrat. Ne rikthehemi me këta aktore me tru, pas pak në një kat më lartë. Ja, me Engjin jemi në pjesën e fundit të një katë më larë, kemi folur pak për pjesëmarrjen në rastësore, por të bujshme të Engjit me Rita Orë në koncertin e Tiranës, tek filmat pastaj u përhapën te partneri, tek fëmijët e mi që do të vinë një ditë. E me qishim tek filmat, është një film që tani po gatuhet, është në produksionin final, le të themi 90% do të jetë diku nga shtatori, tetori, se gjërat në Shqipëri nuk i dihen, por do të ketë premierën e tij. Unë kam edhe pak posterin e filmit që Engji është i 4-ti, i 5-ti, sa ti është për ty? I 5-ti, filmi me trash gjatë. Një filmi me trash të gjatë i 5-ti, Engj, më falë për pyetjen që ndonjëherë t'ingëllon pak çuditshëm, po sa vjeç je ti? 22. 22 dhe ka 5 filma. Jo, po flisni, po të doni. Ky film është nga ata që ti pëlqen më shumë, që e lodhur më shumë, që e grindur më shumë? Është roli që unë e kam pikë të dobët momentalisht. Është një rol që jam dashuruar që në audicion që kam bërë, edhe i kam dhënë të gjithë veten time, kohën time, jetën time, fiziku, gjatë një muaji që kam qëruar. Është roli që unë kam përjetuar më së tepër me, dhe ka qenë mundësia që kur qëruam në Divjak, për një muaj u shkëputëm komplet nga çdo gjë që bëhet në Tiranë, as prindrit nuk i kam takuar, dhe me veshë kam qëndruar si Frida, do me të nisha nga fillim deri në fund. Ja dhash një muaj të jetës ime këtë roli. Është një periudhë impenjative kur ti dedikohesh plotësisht për të veshur personazhin tënd, se edhe kjo shkëputja nga familja. Si është kjo periudha për një aktore si Engji 22 vjeçare në filmin e saj të 5? Për mua ishte lodhje dhe fizike. Qërimet nuk dihet kur nisin, nuk dihen kur mbarojnë. Është lodhje fizike, është lodhje mendore dhe emocionale, sepse më koncidoj në muajin e fundit, kur unë mbyllja shkollën, lash provimet, për në vjesh, u shkëputa nga familje që unë nuk isha shkëputur asë njëherë për një muaj. Edhe gjërat e mia personale ishte shumë strapacim, por e gjitha kjo gjë ndihmoi shumë mirë tek role. Tani që ju e keni parë si staff pak? Ne i kemi parë me dyert të mbyllur, është bërë një premierë dhe... Një të kritike ndaj vetës, do atë dilja këtu, Engji është gjithmonë skeptike kur e shikon Engjin, çfarë ndodh me këtë procesin kur tani e ketë finalizuar filmin dhe shikon produktin final? Të tregoj me sinqert, nuk merrem fare me Engjin, sepse ndonjëherë më pëlqen, ndonjëherë s'pëlqen, ndonjëherë them, po ta kishe bërë kështu ose je shumë mirë, po e shoh kështu vetëm si film. Si film mua më duket një film i mirë, sepse edhe te këto 5 filmat e mi që kam bërë, nuk është të them, janë të një që të shkëlqyeshëm, absolutisht, Femrat ishte më i suksesshme. A mendon që Femrat ka qenë trampolina jote drejt kinemas dhe ka vendosu kontaktet me regjizorët, me skuadrat? E Mal Mamaqi është kështu, le të themi, një nismëtar, një nun? Po dhe në atë kohë le të themi, ishte Ermal Mamaqi, i cili bënte goxha buj, ishte komedi, kishte shumë femra aktora dhe isha dhe unë që një vajzë pa njohur për publiko. Normalisht është ai film që mua më dha pluset edhe më përfshiu më shumë në rrugën e aktrimit. Të thot Mamaqi e Engji dëgjoj se më e borxhlie, me shaka them, ndjesh pak borxhlie ndaj Mamaqit apo? Nuk mund si edhe Ermali. Po mirë tani kot, sepse ka zgjedhur Ermali, ka zgjedhur regjisor, kush ka qenë regjisor? Rudina Vojvoda. Okej. Dhe skenaristë Koloreto Cukari. Dhe këtë marrë atributet Ermali, me që është figure esenciale, kryesore dhe e diskutuar. Filmi është i Rudina Vojvoda dhe Koloreto Cukali dhe janë ata që vendosën që unë të isha fituesja e këti roli. Ti ke borxhën dhe njerëzve? Borxhën? Jam mirënjohëse. Në përqen. Jam mirënjohëse. Kam gjithmonë, oke, po i them publikisht, shumë respekt për Juli Lutëvaç, është
koordinatorja që më telefonoi për tek filmi Femrat. Okay. Do të thënë nga ajo telefonata jam shumë mirë. Çe po shëndet edhe unë Julin, se kemi xhan. Dhe tani do ma bësh emisionin për shëndet nga ekrani. Jo, okay, po ngelim këtu tek Julia, e kam shumë për zemër. Dhe nuk i haroj asnjëherë njerëzit që më ndihmojnë, qoftë edhe të hapin telefonin, dhe po u bëj gjë dhe po nuk mund të ndo të ndihmoj. Ku e paguar ti më mirë? Nuk flasim për shifra, po një projekt që e kënaq, që ke thënë u lodha, u stër mundova, por ama financa ime ka qenë e kënaqshme. Paguën filmat? Aktorët e rinj si Engji, tani që është në filmin e 5, ka një bilanc, kërkon më shumë. Çfarë ndodh me financat e tua? Në fillim, mund të them që isha e kënaqur, sepse nuk e dija se si funksionon, sa paguhen aktorët, edhe më duhej eksperjenca. Por tani që jam në brëndësi që di se sa duhet të paguhet një rol, duhet të paguhet kështu, domethënë gjithë benefitet, kontrata si firmose, jam shumë selektive, nuk pranoj të gjithë filmat, edhe di të flas dhe unë tashmë, di të them që jo, duhet të mendojem pak, nuk të jap do të përgjigjen tani. Domethënë nisin këto pretendime. Pra, përveç skenarit ti ke një klauzolë edhe pagesën. Tani je vetes atributet të diskutosh dhe pagesën. Po, por që unë e dua aktrimin dhe kjo është pika ime e dobët. Nëse unë e lexoj skenarin, më pëlqen shumë dhe roli më bën të dashuroj me të. Normalisht pagesa unë do e bëj sepse dua atë film. Por kur nuk është as pagesa, as roli, pse ta bëj thjesht për të patur një film më shumë, ndërkohë që unë nuk kam besim tek ai filmin që do bëj. Ti prish shumë lek, je njëri që ato që të vinë në dorë i prish me njerë, apo? Jo, absolutisht. Unë gjithmonë kam patur parim të plotësoj nevojat, nevoja që më duhen, qoftë mia ose qoftë familjare, të plotësoj ndonjë dëshirë, por që nuk e prish kot më kot, sepse nuk është se e fitoj kot. E drejt, ti kërkon të dashurit tënd ti paguaj pushimet e tua? Ja. Kanë do të ndonjë njëri këtë në gjotë zemër, do shkaj në Turqi, po do paguash ti? Ja, në qovë se unë nuk kam, pa tjetër që ndimojmë njëri tjetërin, sepse jemi një, jemi shumë shok, jemi shumë të dashur, jemi si të afër më tashmë. Nuk ka asë një problem. Unë jam që të dy palët, ta mam si funksionon shoqëri ose kur dikush ka, kur dikush nuk ka, por që absolutisht jo i prerë me thikë, sepse jemi të rinj që se cili punon për shpenzimet e ti. A i du tjetë i kujdeshëm ndaj te me fjallët që të thotë, apo me veprimet që bënë? Me të dyja, po sidomos me fjallët, sepse fjallët beten më shumë në mundje, besoj. Ti qanë shpesh në një raport? Jo, nuk, unë jam e mendimit tani që sot jam 22 vjeçare. Sa, ma përqenë si fletëse, këshu, për këthelet, elevatohet. Sot për shumë, po unë them që duhet të rini me një person në krah, që të kupton, se përmonda shumë e këtë, që mos të të bëjë të mërzitesh në asnjë moment ose të të presi ëndrat. Një person që të do ashtu si që jesë, në fund fundit jenë një lidhje për të ndjerë më mirë, në që se ndjesh më keq, më mirë të jesh vetëm. Dhe për të qardën, unë jam një person që qaj shpesh, sepse unë gëzojmë, qaj edhe kur gëzojmë, qaj edhe kur mërzitëm. Dhe me thënë jam gjithë kohës, më dali lotë. Po ja ta themi pa kur kujtonë puthin e parë, qanë apo qesh? Vetëm qesh. Puthin e parë pas ka qenë mirë, nuk pas ka qenë aq dramë. Po si doj që të ishte për një vajzë gjithmonë kur kujtonë gjën e parë, puthin e parë, diçka të parë. Ka gjithmonë shije të mira apo? Jo dhe aq. Shije, unë nuk bëjmë pishmanë për gjërat që kalojmë. Nuk bëhet pishmanë. Do të luajmë pak tani të testojmë një qikë sensin e një vajze e cila është ende në rrugtimin e saj, por ka 5 filma të suksesshëm, të shohim pak, pa i thënë gjë, se këtu është e bukur. Aty ke disa tekste nga këngët shqiptare, mund të jenë edhe popullore, mund të jenë edhe folk, mund të jenë edhe turbo folk, por mund të jenë edhe pop e R&B. Merr një prej tyre dhe do dua të futesh pak në rol, do me thënë ti interpretosh në kauza të ndryshme, mund të jetë interpretim komedi, busjeshje, dram, happy, NG, të shojmë dhe ta shpegoj akoma më mirë. Do më vrasi, po s'ka se për të më vrasë është gjë e bukur, ku jemi në tani? Hu Baby në versionin happy comedy. Okej, atër është kënga e Kidës edhe Gjensilës, oh baby, ai, bla bla bla, unë i kam vënë tekstin, a mund më interpretosh të këtë ti? Në versionin comedy. Në një versionin më happy të Engji, ti po bën tani shfaqen më komedi të mundshme. Se më përqenë, në fut në rol direkt. Ja paj, unë baby larë, mos më baj, mos më baj. Hajde të ma aktro të gjithë, në, jo në këngë. Unë baby, mos më baj larë, mos më baj. Unë baby, aj. Jo, nuk kam faj, nuk kam faj, nuk kam faj. Unë baby, aj.
Jo, larg, mos më mbaj, mos më mbaj. E diga edhe kongën, se pa fare tekstin. Hey, po. U bibi, u bibi. Po, të bëjmë bëjmë, so. Perfekt fare, sa e power, unë thash nuk di këngën, në jomore, dhe gjonë ke kidën edhe gjensile, më duket, apo? Memorizoj edhe shumë tekstin, pa. E frikshme, shkojmë tani. Duhet a këtë pak dhe aktore. E vërtetë, shkojmë tek një tekst këngë dytë të shojmë. Ishtë ala shaj që dua unë, se kam vë një këngë populore. Po edhe nëse s'ka du ta marrësh nga halli e nga zori. Po, po, ajo është. Tani e Enzi Çuku, Rafaja prej Fikut, do ma sjedhe një version shumë dram. Ore, dram fare. Do bëhet qeli gri, njerëzit do qajnë, nuk do ketë lumturi. Edhe imaginojnë një pak ironike me Rafaja prej Fikut. Më fut në rol, më duket. Rafaja prej Fikut. Si t'ja bëj? Rafaja prej Fikut, more, ja. Si t'ja bëj, ja shiku, si t'ja bëj? Zoj si t'ja bëj, si t'ja bëj? Rafaja, more, ja, Baron Cixi Rasi to plastiku! Fantastike fare, ej! Po të bëshim në 6 me mua, do e bëjmë. Kemi staff tu, sigur e gjizor, Nardi ne kemi super operator, të gjithi kemi tu, do bëjmë filmin e 6, dhe filmi premier është Rafaja prej Fikut, si një top plastiku. Unë nuk naqa shumë, të uroj shumë suksese, duhet ta bënim këtë intervist, me dashamirësinë time, po edhe tënde, nuk kam fëmijë, e sqaruam këtë gjë, te filmi 5, kur kesh premierën, dua pa tjetër një bilet, se do duar të rëkas në reshtën e parë. Dhe juftoj pa tjetër. Knajsi dhe suksese në radio, në televizion, ku do që të duash. A i dashur jo, se ka jemi, apo se themi do të? Se themi. Se themi, besnik, mbaje mirë çupën. E bëjmë kështu, besnik, mbaje mirë çupën. Mami, babi, e në gjithë besnik e sajove, unë mund të kete dhe Ricardo, Alejandro, ishte thjesht një sajes. Në dakojme javën tjetër me personajet të tjerë në një katë më lartë, në atë që tani më jam shumë i lumtur, është të pjajuaj. Rikthejme javën tjetër, falim dhejtë.